Ky është momenti kur 27 vjeçari nga Gjirokastra, Altrion Shehu, shoqërohet nga uniformat blu me pranga në duar për në komisariat. I riu alarmoi uniformat blu mëngjesin e kësaj të martë, pasi për disa orë rresht, si në filma, ai arriti të kalonte disa postblloqe, derisa në fund shkaktoi një aksident nga ku mbetën plagosur 5 persona. Ndjekja filloi në qytetin e Korçës, ku 27 vjeçari, teksa ishte duke udhëtuar me një mjet tip Passat të zi me targa greke, nuk ju bindë urdhrit të patrullës për të ndaluar. Shehu refuzoi të ndalonte edhe në qytetin e Porgadecit dhe atë të Librashtit, duke rrezikuar jetën e efektivëve. Duke udhëtuar me shpejtësi të madhe në drejtim të Elbasanit, ku forcat shqiponja dhe ato të qarkullimit rrugor ngritën një postblok, i riu nga Gjirokastra u përpoq të largohej duke goditur automjetin e policisë. Si pasoje e përplasjes dhe shpejtësisë së madhe, u përfshin aksidentet e dy makinat të tjera, nga ku mbetën të plagosur 5 persona, mes të cilve edhe efektivi i policisë Eugen Abdurazaku. Pas ndalimit nga uniformat blu, Aldrion Shehu u shoqërua në komisariat, ku deklaroi se po udhëtonte me shpejtësi pasi po ndiqej nga një makinë. Shehu është një emër i njohur për policinë, pasi edhe në vitin 2018 ka kryer të njëjtat veprime, duke mos u bindur urdhrit të patrullës për të ndaluar.